Linjën të kju. Faleminderit shumë, kushtrojmë atëherë ne ku ju flasim këtu prej kryeqytetit të më sakt, këtu ku tashmë është vendosur edhe ikona e pri filmfestit Vjosa Berisha, festival ky i cili kësaj hradhe do t'i kushtohet i gjithë Vjosa Berishës. Për të na treguar më shumë detaje pse kjo është e veçantë për nga përmbajtja dhe organizimi, unë afër vetes kam koordinatorën e këtij festivali, e cila do t'i na njoftoj më shumë. E nderuar, faleminderit shumë, edhe a mundesh na tregu pse është e çantë kësaj rrodhe festivali Prifest. Faleminderit shumë. Gjithë din që përhumbjen e Vjosës, kjo që ne, si që dhe fatosi, e ka fillu, e ka bo hapja në këti festivali, jemi gati për të bo një mbrëmje shumë ndryshe, diçka që i kushtohet asaj, për çka dhe ka ndryshu slogani, është Vjosa Forever Prifest, kjo që gjithçka i dedikohet asaj. Përveç kësaj, çka ka me përmbajt festivali kësaj rrodhe? Filmat dhe kategorit cilat kanë me qenë pjesë e filmave? Kanë me qenë rreth 20 filma, disa në konkurencë, disa jo, duke fshirë për tëne edhe festivalin e Odesës, festivali i Ukrajinës që mbahet. Është një bashkëpunim që ka mendosë si vjetë. Kjo ka qenë kërkesë e Vjosës për para se me ndru jetë, edhe kur ka fillu përgatitjet e këti festivali. Gjithësonde do të ketë një premier të filmit, ndërsa në ditën në vazhdim do të ketë premierat të ndryshme, vendora, ashtu edhe ndërkombëtare e botërore. Dhe do të kenë kategori të ndryshme të shkurt, të mese, të gjatë, Global Balkan, kështë është një mix edhe dokumentar edhe gjithë shka kështë që ka me pas varietet filmave. Në fakt, so ka me zgjatë edhe qka ka me pas mundësime po gjithë ata dhurus të filmave që ka me pas mundësime që në pjesë së kësa heret të Prifestit. Prej sonde që është hapja dhe me datë 25 kur do të bëhet ndarja çmimeve, do të ketë filmat të ndryshme, kështë që njerës kanë me qenë do që ata kanë dispozicion me bo këta prej orës 5, për shdo ditë ka me pas filma deri në 9 që fillon filmi i fundit në shfaq, që ose në ora 8, vërësish prej orareve se si janë për 7, që njerës kanë me pas mundësi me pa një numë shumë për madhë filmave, si ata që janë konkurencë, si ata që nuk janë konkurencë, që vetëm dyrt janë të hapura për gjithë se cilin edhe mundën me përcjell festivalin. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve. Atëherë kushtrojmë tashmë vetë se ka filluar dhe hapja zyrtare edicionit të 14 të filmit Prifest. Këtu kemi pa gjatë kohë sa kemi qëndru edhe shumë persona të artit të ndryshum të cilet kanë ardhë nga ofër me marë pjesën në hapja në solemnet të edicionit të 14 të Prifestit.